Derim sot në Shqipëri janë infektuar pothuajse 20.000 persona. Nga këta janë shëruar rreth 10.700. Fatkeqësisht kanë humbur jetën 480 persona. Infektimet kanë ardhur duke u rritur ndjeshëm muajt e fundit. Aktualisht në Shqipëri janë rreth 8.260 persona të infektuar. Prej tyre, pothuajse 8.000 janë izoluar në shtëpitë e tyre. 280 të tjerë po trajtohen në spitale dhe prej tyre 14 janë në terapi intensive në reanimacion. Këtë të thotë se mbi 96% e të infektuarve aktual janë duke trajtuar në shtëpi. Gjendja pritet të vështirësohet si në numrin e të infektuarve, ashtu dhe në ata që mund të kërkojnë ndihmë spitalore. Fakti është që përveç shtimit të testimeve, që është një ndër faktorët, në disa masa ndërhyrëse për lehtësinë të tyre që janë aktivitetet e ndryshme shoqërore apo hapje bare, restorante, sigurisht që kanë një ndikim, hapje shkollave, sigurisht që kanë një elemente apo janë faktor që kanë ndikuar, por duhet theksohet që vjeshta, shirat, koha, favorizojnë më shumë grumbullimet, qofshin këto familjare, qofshin këto shoqërore. Dhe sigurisht që kontaktet midis njerëzve janë shumë herë më të fuqishme se sa gjatë periudhës së verës.